Atëherë jemi kthyer në studio miqtë dashur ku mysafiri I dytë për sot është themeluesi I komunitetit të Egos, Kevi Mici, I cili përmes bisedës do të na shpjegojë më shumë dhe do të kuptojmë funksionin e këtij komuniteti, pra projektet që kanë realizuar deri më tani edhe shumë gjëra të tjera. Unë po shpresoj që tani e kemi në lidhje Kevin. Kevi, përshëndetje, mirë se erdhe në pasdite. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Kevin, në fakt, unë sa po I informova dhe shikuesit që jeni themeluesi I komunitetit Egos, ku një komunitet që jo të gjithë e njohim, do donim që paka shumë nga të regoni qëfar konkretisht është I fokusuar kjo komunitet? Komuniteti Egos vjen nga vetë emërtimi Ego. Ego koncepton të gjithë të rinjtë në ko paskoj do mblidhen dhe do kryojnë projekte të mira. Pra Ego për të realizuar ato gjëra që janë në nevojën tonë dhe kemi dëshirë që her pas here ne të sillim mirë me ato projekte që dëshirojmë të realizojmë së bashku. Qoftë në realitetin tonë, në komunitet, po dhe jashtë saj. Baza jonë ka qenë fillimisht teknologjia, sepse duke ditur që shumë nga profesionistët e fushës, por dhe shoqëria ishte përbërë në pjesën e teknologjisë dhe dëshironim që bazën ta kishim teknologji, por duke ditur që pjesa më e madhe të problematikave në Shqipëri ishin shumë sociale, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni ishin sociale dhe kishim dëshirë që të realizoshim dhe projekte të tilla, pavarësisht se baza normalisht është teknologjia, sepse çdo lloj gjëje drejt asaj po shkon, si televizioni, po ashtu dhe shumë gjëra të tjera. Po, besoj ju keni edhe faqen tuaj, si mund ta shohin të gjithë faqen, si mund ta kërkojnë këtë faqe? Ne kemi rrjetet sociale me emrin Egos, po ashtu kanalin ton YouTube Egos Albania, po ashtu dhe WordPressin ton Egos Albania që shumë shpejt do jetë edhe një domain I veçantë që do funksionoj jo vetëm në Shqipëri dhe jashtë saj që do krijohet engas për këtë gjë së bashku me aplikacionin që është duke u bërë së shpejti, sepse kërkojmë që statistikat po ashtu dhe punën e bërë ndër vite ne ta shpalosim aty. Po, sa antar gjithsej keni ju në këtë komunitet, Kevi? Ne funksionojmë. A pretendoni që ti ta zgjeroni këtë rjet? Në fakt ne fillimisht kanë nisur me pjesën e Shqipërisë, sepse aktualisht dhe unë në atë kohë kam qenë në Shqipëri dhe kemi nisur në grupime shoqërore, por hap pas hapi në çdo projekt që kemi realizuar, disa kanë qenë profesionistë të fushës dhe jo vetëm, por dhe njerëz të tjerë, dhe për çdo lloj projekti ne kemi vullnetarët e nevojshëm, po ashtu dhe stafin e nevojshëm. Realisht për shembull projektin që kemi nisur me bullizmin, ne jemi 3 veta kryesor, Po unë së bashku me Era Qela dhe Marsi Simon që punojmë paralelisht së bashku, unë dhe pse ndodhemi jashtë shtetit në pjesën e Belgjikës, ato në Shqipëri, po mundemi që në kohë shumë të shkurtër ne të krijojmë qoftë idenë e projektit, po ashtu dhe vizionin që ne duhet të realizojmë nëpërmjet punës tonë. Projektet që kanë nisur komuniteti jon janë disa, duke filluar që nga projekti I parë që ka qenë konferenca e parë e teknologjisë digjitale inovative, ku mblodhën shumë pjesëmarrës, bashkuan për të parë shumë fusha të IT-s me disa fusha të tjera si gazetaria, pjesa e mjekësisë dhe jo vetëm. U ndikmuan disa anë sociale, spektri autik, po ashtu dhe shumë individ që krijuan internshipe, po ashtu dhe mundësi punësimi brenda dhe jashtë Shqipërisë. I dyti vjen së paku me një festival shumë të madh që bashkoi disa rrymë muzikore në një të vetëm, që edhe ky ishte një problematikë shumë e madhe sepse nuk mundesh dot ndonjëherë me ide ta bashkosh pjesën e zhanerit muzikor popullor me R&B apo hip hop. Por ne arritëm dhe aty ndikmuan rreth 250 familje nevojë. Dhe ka pas ka ne arritëm që në i kohë shumë të shkurtër të krijojmë disa workshope, po ashtu konferenca dhe projekte me shumë rëndësi. Vetë themelimi I komunitetit Egos ka 3 vite që funksionoi, por një vit e gjysmë ne kemi filluar me aktivitete plotë që po bëjnë dy së shpejti. Po, Kevin, fakte përmende pak më herët projektin tuaj të fundit që ishte për bullizmin, apo jo? Ishte e fundit kjo? Po, ky është projekti I fundit që ne kemi nisur. Çfarë konkretisht kishte aty? Si e kishit projektuar këtë të gjithë këtë për bullizmin? Pjesa e këtij lloji projekti në fakt nisi kur unë personalisht isha jashtë Shqipërisë dhe duke ditur që realiteti shqiptar nuk po ofronte asgjë dhe kishte shumë problematika të mëdha, shumë fenomene që ne thjesht I dëgjonim televizion, ngrinim zërin për të parë çfarë lloj problematike ishte. A ndodhin në Shqipëri? Po, vërtet problem I madh. Dhe kurse si askush nuk po merrte mundimin që të bënte diçka ose të ngrihte zërin ose të krijonte diçka që jo vetëm të lobonte, por të kishte mundësi të sillte edhe një formë ndryshimi. Do ne pranojmë realitetin, dëgjonim lajmet her pas here me vinin një pas një me të tilla lloj problematikash dhe ne thjesht grinim zërin për t'i dëgjuar. Por se për të bërë diçka, kurse si jo. Dhe unë personalisht duke qenë që kam qenë moshën 12 vjeçar që kam qenë pjesë e shumë konferencave, kam qenë pjesë e trajnimeve, kualifikimeve dhe kemi krijuar një grup shumë të madh dhe të rëndësishëm nëpërmjet punëve që kemi bërë në Shqipëri dhe jashtë saj, kurse si nuk mund të rinim pa për diçka.
Kjo ishte fakti parë i realitetit që ne dëshironim që detyrimisht të bënim diçka dhe pa dhe pak nga pak ta transformonim atë gjë në keqe në thonjza në atë gjë të mirë që ne dëshirojmë ta dëgjojmë dhe përderisa realiteti shqiptar nuk po ofronte asgjë, ne filluam ta krijonim këtë projekt. Nisi fillimisht në Shqipëri, por duke ditur fal punës seriozitetit ton, po ashtu dhe bashkëpunimeve të shumta si me organizata brenda dhe jashtë Shqipërisë, ne arritëm që ta përhapim në disa vende të botës si Amerikë, Zvicër, Gjermani, komplet Beneluxin, po ashtu dhe Kanadan dhe shumë e shumë vende të tjera, në një kohë shumë të shkurtër. Po, në fakt bullizmi i viteve të fundit ishte theksuar shumë, sidomos edhe në vendet tona, në trojet shqiptare apo në Ballkan në përgjithësi, edhe po besoj Kevi që të gjithë kanë ndonjë përvojë të tillë, sidomos që nga adoleshenca apo fëmiria e që i përcjell ndoshta deri në të ardhmen apo jo. Një projekt shumë i qelluar ky. Në fakt, besoj, deshta me të pyt pak edhe për komunitetin tuaj nëse mund të bashkangjitet dikush, duhet plotësoj ndonjë kusht, apo si e keni këtë, jeni të hapur për bashkëpunime me të tjerët? Apo ti është realizoni vetëm projektet e juaja që ju i krijoni? Në fakt, për të bërë të tilla gjëra nuk është se kërkohet vetëm nevoja jonë personale, mblodhëm në sigurim dhe realizim. Përkundrazi, duke qenë gjithë së bashku, ne mund ta krijojmë akoma dhe më mirë projektin, mund t'i japim mendime akoma dhe më të qarta, dhe duke dhënë ndihmën gjithë se cili mund ta gjejmë kudo. Duhet sqaruar që bullizmi, pavarësisht është një term i huaj, që korrespondon në Shqip në pjesën e ngacmimit të ofendimit dhunës, ne kemi në kopësht, pra që në pjesën e gjenezës duhet kapur tilla gjëra, po ashtu në shkollë, po ashtu në pjesën e familjes, në shoqëri, kudo, po ashtu dhe në punë, e gjejmë kudo rëndomthi dhe detyrimisht duke qenë sepse është në të gjitha grupet shoqërore ku ka masivizëm, por dhe në individ të thjeshtë fare, të cilët kanë problematika të ndryshme në shoqëri. Në fakt, Kevin ka që po ta ndërpres pak ne edhe shakati kemi me bullizëm. Me ngacmime. Dhe kjo ndoshta është diçka që duhet të ndryshojmë me kohën, pavarësisht se bullizmi ka marrë mentalitetin shqiptar. Unë nuk duhet të thonë që ka problematika vetëm Shqipërisë, sepse Shqipëria ka shumë gjëra të bukura, por dhe në Kosovë dhe në Maqedoni është i njëjti lloj aspekti dhe unë pranoj po mundohem që të krijojmë bashkëpunime shumë serioze, si në pjesën e Kosovës, si në pjesën e Maqedonisë, si kemi filluar së shpejti me disa workshope të shumë njerëzve të rëndësishme brenda dhe jashtë Shqipërisë, ku ata vinin japin shembullin e tyre, eksperiencën ndër vite, po ashtu dhe mundësitë se si ne duhet ko pas kohë ne të realizojmë këtë gjëra. Që ne të nisim këtë lloj projekte, ne personalisht jemi trajnuar nga një staf shumë i çmueshëm, po ashtu edhe me shumë eksperiencë. Dhe ko pas kohë jemi në mendime të shumta nga ekspertë të fushës, në mënyrë të tillë se atë gjë që ne të bëjmë ta bëjmë serioze dhe të mbijetoj kohës. Kjo është e rëndësishme. Vlera të ecë përpara, por dhe vlera të ngelet në momentin që ne bëjmë diçka të tillë. Prandaj kushdo mund ta bashkohet fare kollajt në rrjetet tona sociale. Ne kemi disa etapa që kemi ndarë, etapa e parë është pjesa rrjeteve sociale, ne japim një mesazh përderisa të gjithë jemi aty. Nuk ka rëndësi të ketë një dallim, përkundrazi çdo kush që ka një profesion, çdo kush që është një individ i thjeshtë, çdo kush që është prind, çdo kush që është kushdo mund ta japi një mesazh sensibilizues si për pjesën e bullizmit në tërësi, kudo që ndodhet, dhe mund ta kapi një zhanër të caktuar. Po ashtu, e dyta gjë është dhe kospektimi që ne krijuar disa workshope shumë profesionistë të fushës, por dhe jo vetëm, kanë dhënë kontributin e tyre me tema shumë interesante si në pjesën e Shqipërisë, do fillojmë së shpejti në Kosovë, po ashtu dhe në Maqedoni, por dhe në pjesën e botës. Dhe po ashtu kemi filluar dhe me pjesën e aplikacionit që do i gjenden akoma më shumë pranë mësuesve, psikologëve, po ashtu dhe njerëzve që kanë nevojë për ato program, siç është familja e gjithë. Se ne themi, okay, bullizëm. Po ideja është ku duhet të drejtohemi? Çfarë duhet bëj për këtë pjesë bullizmi? Dhe prandaj ne po mundohemi që gjërat i bëjmë sa më të thjeshta, të kohës dhe t'ju vim në ndim atyre personave që kanë nevojë. Për ne, po ashtu dhe për punën tonë. Po. Kevi, besoj keni edhe shumë projekte për t'i realizuar. Keni menduar projektin tuaj të radhës, sepse këto projekte janë pëlqyer mjaft shumë nga njerëzit. Apo në fakt jam e bukur doni që të flisni për këto gjërat e të ardhme, safërt. Në fakt dhe kjo ajo qëndron sepse në Shqipëri për çdo lloj gjë që bëhet vetëm flitet. Unë kam dëshirë personalisht në atë edukatë që kam marrë nëpërmjet punës dhe punëve që kam bërë ndër vite, detyrimisht ka qenë ajo punë që ka treguar të gjitha. Pra në momentin që ne bëjmë një punë të mirë, puna flet vetë. Vepra flet vetë dhe kjo është një mënyrë e mirë që ne ta transmetojmë tërë kohës, sepse vepra është ajo që do ngelet në fund të ditës, sado bisedave të këndshme apo fjalëve të bukura që mund të themi. Dhe detyrimisht i projekt së fundit që mund t'ia them është një emision që ne do të krijojmë në kanalet e YouTube-it, që fillon së shpejti me ikonikën e parë dhe është me një personazh shumë të rëndësishëm në pjesën e Kosovës, që jep një dimension shumë të bukur mbi eksperiencat që ka, po ashtu dhe gjërat që vijnë ndër vite, fol me egos dhe aty do jenë promovuar të rinjt, adoleshentët, individët, po dhe shumë problematika sociale, rinore, kulturore ndër vite. Por dhe çështë më e bukura është dhe një strukturë shumë e veçantë, sepse do transmetohet në tre televizione gjithë të rëndësishme ndërkombëtare, shqiptare,
Prandaj punët e bukura vijnë nëpërmjet punës, duke pasur synime të sakta, duke pasur objektiva të qëndrueshme, por dhe qëllime të pastra, sepse jo çdo gjë bëhet për një përfitim personal, për kuca rrezik. Kjo është një kaos që ne na mbledh të gjithë dhe kemi dhënë të gjithë kontributin tonë, eksperiencat, po ashtu dhe ndikmesat në formën financiare që kjo gjë të funksionojë dhe dëshirojmë këtë gjë dhe duam dhe normalisht dhe gjërat po ecin mirë dhe kemi dëshirë që me kohën ne të rilasërojmë ato gjëra që i shikojmë na duke negative dhe mos ta pranojmë realitetin tonë në momentin që është kështu, sepse nuk mund të pranojmë dot gjithçka, sepse na ofron realiteti, na ofron media një kronik të tillë dhe shumë mirë ka të tillë problematik, po shqyrë është larg gjërave apo personave të familjes time dhe ne jemi në rregull. Përkundrazi kjo kulturë te ne nuk duhet të ekzistojë. Kevin, në fakt në këtë kohë pandemie pas ke pasur goxha punë edhe punë mjaft të suksesshme. Kur jemi tek pandemia, si keni funksionuar? Cili është çelësi i suksesit që në këtë kohë keni arritur të përfundoni shumë projekte? Në fakt, unë ja vë thash dhe pak më parë, pavarësisht se unë isha në kohën e pjesës së virusit dhe normalisht jetoj në një vend që detyrimisht këtej ka shumë aktivitet fizik, një dhe rrjedhshmëria e gjithë ndonjëherë nuk të lë të jep dhe mundësi që të jesh gjatë gjithë kohës në punë, por ne arritëm t'ja dolëm sepse në kohën e pandemisë u ishte i projekt që ne kishim shumë kohë që kishim menduar përpara dhe kur e diskutuam në fillim me Raçela dhe Marsi Simon është një sociolog shumë i mirë njohur dhe Raçela i gazetar ndër vite, u bashkuam së bashku dhe munduam që ta krijonim. Unë tentova që ta krijoja nëpërmjet shkollave që janë këtej në pjesën e Luksemburgut, Belgjikës, Francës, Hollandës, por duke ditur që pandemia i mbylli të gjitha dhe çdo gjë funksiononte online, ne detyrimisht arritëm që çdo lloj gjeje ta bënim online, fillimisht në pjesën e Shqipërisë, sepse aty ishin problematikat më të mëdha, dhe duke filluar që nga shtatori me bashkëpunimet që ne kemi, qoftë me Qendrën Rinore të Tiranës, por dhe me shumë institucione në Kosovë, Maqedoni dhe jo vetëm, ne do arrim që të jemi edhe në shkolla. Pra qofte nëpërmjet disa librave të posaçme për këtë lloj gjëje, qofte në pjesës online. Pra funksionuam online, puna jonë ditore ka qenë pothuajse 24 orë non stop, si dhe ju shikoni në kohë verore, nuk është se ka ndalur asnjëherë dhe shumë disa prej nesh që jemi pjesë e grupit, se jemi grup goxha i madh, pjesën e pushimeve ja është munduar që t'ia dedikoj punës për vetëm në arsye sepse në ato qëllime që ne kemi pasur, dëshira me burr ka qenë që në qoftë se ne duam ta realizojmë këtë gjë, duhet punojmë fort. Me punë gjithçka arrihet. Dhe ndonjëherë janë dhe shprehje dhe thënie shumë të lezetshme si të Steve Jobsit, mendosi çmendur dhe do t'ia dalësh sepse në momentin që ne nisëm këtë kaos fillim, shumica prej bashkëpunëtorëve që kishin fillim nuk e besonin që mund të bëhej në kohë virusi, sepse gjithë vëmendja ishte tjetër fund. Por ne ja dolëm që si duket kemi pak probleme me linjën, e dim që lidhjet me Skype gjithmonë në fakt mund të kenë probleme të tilla. Nuk e di nëse regjia do të më lidh përsëri me Kevin, të presim pak sekonda ndoshta bashkë që të lidhemi sa për t'i thënë ndoshta edhe faleminderit që pranoi të jetë në një Skype, sepse edhe ashtu ishim pothuajse në fund të bisedës. Regjia, nëse jemi gati apo nuk është pak problem? Mirë, gjithsesi, unë këtu shfrytëzoj rastin që të falenderoj shumë Kevi Micin, i cili bëri një lidhje me Skype dhe na informoi gjithçka për komunitetin Egos dhe projektet e tyre që kishin në fakt edhe do të pretendojnë që t'i përfundojnë së shpejti, ndërka që i dëshirojmë suksese. Shikues të dashur, ne dal nga dal. Kemi ardhur edhe deri tek fundi i emisionit për sot. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Ne do të shihemi përsëri nesër në të njëjtën kohë. Deri atëherë, miru takofshim.